Komisioneri i shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi miratoi të martën raportin mbi gjetjet nga auditimi i raporteve financiare të partive politike, duke vendosur 108 gjoba gjithsej për mos zbatim të dispozitave ligjore për transparencën financiare. Për shkelje të dispozitave për financimin e partive politike, Celibashi vendosi si sankcionin administrativ në masën 60.000 lek për 94 partit politike, ndërsa për shkelje të deturimit për të raportuar u gjobitën 14 parti me 1 milion lek se cila. Si që raporton rjeti investigativ Bern, me shkeri e raportim dhe me pagesa kesh të pa justifikuar, a janë gjithur edhe tre parti parlamentare, Partia Socialiste, Partia Demokratike dhe Partia Social Demokrate të cilat u gjobitën nga 60.000 lek. Partia në pushtet është gjithur në shkelje pasi nuk ka raportuar të ndara shpenzimet të fushates elektorale, për zjedet e pjeshme vendore të marsit të viti 2022, dhe se si ka për pagesa në të zez duke shmangur detyrimet tatimore, po ashtu si pas auditit, pësë nuk ka praqitur në raport logarin për amortizimin e ndërtesës që ka marrë me qëra nga shteti. Me pare gullësi është gjithur edhe raportimi partiz demokratike për mosëndarje e shpenzimeve të fushatës nga raportimi vjetor, dërsa partia social-demokrate e tom doshit, ale atë me pësën ka pare gullësi e lekuidimet të pagesave, të honorareve dhe endimave të cilat gjithashtu, janë bërë në të zezë, mungesa në logaritjene e tatimit në burim për këto pagesa, munges fatura për qëra në selis dhe blerje që nuk mbështetin me fatura tatimore elektronike. E vetëm një parti parlamentare që nuk është gjetur me probleme, është i shlevizja socialiste për integrim aktualisht partia e liris, e cila i ka shfëtuar sankcioneve. Raporti evidenton se nga 131 parti politike të regjistruara në gjukat, vetëm 28 parti, i ka ndorzuar në kohë raportet financiare. Si pas kë për 76 parti, nuk u krya auditimi për shkak të adresave jo të sakta. 7 partit e tjera refuzuan të bashkëpunonin me audituesit ligjor, dhe 4 parti janë shpalur në listën e subjekteve me statusin pasiv nga organet tatimore.